Astrid Rama, këtë sezon futbolisti i AF Luftëtarit nisi të binde topit të futbollit që në moshën 5 vjeçare. Si shumica e djemve që duan të rendin në fush pas sferës së rumbullakët, ai nuk mendonte se do vinte një ditë që në moshën 14 vjeçare, emrat e njohur të futbollit helen, por dhe skuadra emblematike të Greqisë ku ai jetonte, ta thërrisnin në logon e tyre. Duke kaluar vitet, deri kur erdhi koha në moshën 13-14 vjeç afërsisht, më vlerësuan ca njerëz në Greqi që kanë lozur në ekipe të mëdha si Grigoris Georgatos apo Aki Zikos, më kërkuan njerit AEK-u, njerit Olympiakosi, edhe aty filloi domethënë e kuptova dhe unë si njeri se isha në një mosh 14 vjeç, nuk është se je as i vogël as i madh, po i kupton gjërat. Edhe aty fillova dhe unë të mendoja ndryshe dhe pasaj më hyri në vetë vete dhe pasaj avash-avash gjera ndryshojnë, duke stërvitur fort, pasaj kur i ka dhe në Athinë të Olympiakosi, aty ndryshojnë gjerat krejt. Që në hapat e parë në udhën e blerë të futbollit, Astritin e kanë mbështetur familja dhe menaxheri i tij Bruno Dodi, të cilit i është mirënjohës për jetë, menaxher që i ka qëndruar pra në ditë mira e të vështira. Në nisje të kampionatit, Rama me numrin 77 në shpinë ka shënuar dhe një gol për ekipin Bluzi. Edhe pse në Gjirokastër, futbolisti bën aktivitetin e tij të përditshëm që ka të bëjë me rregullin, stërvitjen dhe impenjimet e tjera. Për të ka ditë të Astritit futbolist dhe në regjim të rept sportiv dhe ditë të qytetit ku luan dhe jeton. Të them të drejtë, nuk është një ditë Gjirokastrite, është një ditë e Astrit Ramës që kudo ku është, ose në Gjirokastër ose në vend tjetër në Shqipëri, duhet të ambientohet sa më shpejt që të rregulloj rutinën e tij, sepse në futboll kudo që të vesh, në çdo kategori që të jesh, duhet të jesh kur të fut trajneri në fush apo në stërvitje të jesh sa më herët gati, sepse po nuk je gati vin tjetri, nuk pret futbolli për asnjë. Keni lindur dhe jetuar në Greqi dhe në Poloni. Cili është dallimi mes futbollit të këtyre vendeve dhe futbollit të Shqipërisë? Po, besoj që nuk ka asnjë dallim, se futbolli në këto kohë tani është rritur në çdo shtet, në çdo kontinent, edhe në rrjetet sociale, domethënë të gjitha ekipet ose kategoritë bajnë një taktik futbolli dhe të luajtur. Kështu që për mua kryesoria është të kesh vullnet, dashuri për këtë që bën, të jesh i fokusuar, të dëgjosh trajnerët që ke, stafin, njerëz që janë brenda në ekip. Astriti ka një vizion të tij për ecurinë e sivjetme të AF Luftëtarit, ku ekipi ka dy fitore dhe një barazim në kampionatin e kategorisë të dytë, duke pretenduar ngjitjen një kategori më lartë në fund të sezonit, objektiv që është madhor për Gjirokastritët. Çdo ndeshje njëra mbas tjetrës të marrim 3 piksha dhe të vazhdojmë fort, po kjo fillon që na stërvitja nga e marta deri kur vin ndeshja, që të jemi fokus edhe të punojmë fort, sepse nuk do na falet asnjë ekip, se tëra ekipet, me gjithë respekt për tëra ekipet që janë në kategori, kur luajnë kundër luftëtarit apo një ekipi që ka emër në futbollin shqiptar, japin jo 100%, po 150%, se e kanë, si ta them, përnder të marrin një barazim ose një fitore kundra luftëtarit. Mesfushori ka idhullin dhe modelin e tij në futboll që e pëlqen në të gjitha drejtimet. Edhe pse ai tashmë është në Arabinë Saudite dhe luan në moshën 38 vjeçare, ai mbetet një simbol frymëzimi për fëmijët dhe të rinjt kudo në botë që duan të luajnë apo shijojnë futbollin. Të kenë pasur idhull. Idhull Cristiano Ronaldo, domethënë akoma e kam si pasqyrë. Është një lojtar që e dim të gjithë kush është dhe ka trekuar veten e tij, akoma dhe në moshën 38 vjeçë, që është kaq i fokusuar tek ajo që bën dhe është një ekzambël i mirë për fëmijët e vegjël dhe për këta që fillojnë sportin tani, po edhe fëmijët që janë në moshën time 20-22 dhe janë duke luajtur akoma. Ai tregon me atë që duhet të jesh i fokusuar në atë që bën çdo ditë, se është mbi të gjitha është punë, nuk është se një hobi. Astriti i ka përcjell këto ditë me emocion rezultatet e shkëlqyra të kombëtares shqiptare, që tashmë presim të shkojë drejt Europianit të Berlinit. E në këto ditë të futbollit shqiptar, ai risjell në vëmendje emocionin që pati kur u vesh kuqezi me moshat e Shqipërisë. Ndjesia ime, emocione të ngatruara, të tepërta, ishte diçka fantastike.
sepse nuk është se kanë shancin të gjithë lojtarët dhe futbolista shqiptar ta veshin uniformën kuqezi. Unë isha me fat e vesha, i le mbajmet e mbyllën dhe me fitore, 5-1, shënova dhe golin e tretë. Kështu që ishte diçka e mirë edhe ishala në të ardhmen e afërt ta vesh sa më shpejt prapë.